Ma mjeshtër o kjo se unë, kjo e bon rakinë. E jem tu e bo të mirë rakinë, janë tu e pëlqy myshterit. Por kemi edhe likeret, të cilat janë specialitetet e mamit. Gjithë Stublla prodhohet rakia, babë e babgjysh si thonë. Unë e kom bo punë të ndryshme, një 8 vjeçare kom pasur në shkollën e kom provu ato këto, mi po gjithmonë kom andrru qysh me gjetë një punë bash afër shpijës. Tu e di që s'kom shkollë se në shka muj me bo une, kështu që Zoti ma ka ditë mendje, si thonë, ma ka shëndrit e thonë, dhe që kina ardhë me këtë biznes shumë rastësisht, po shumë e mirë për familjen teme. Si thonë, unë jam konë taksist e bojke, si thonë, herët, 2013 ja kina fillu, me pjek, me bo rakin, Ma merr të parën, kjo e bon ma mirë rakinë. Ma mjeshtër o kjo se une. Babi ka qenë taksist ma herët e ka punu disa lloj punëve, për shkak se u dasht me mbajt familjen, ne jemi një familje shumë e madhe, por që tash kemi mbet shumë pak, sepse krejt i kemi në mërgatë.